Ky libër quhet The Albanian Files. Është një ndër botimet më të rëndësishme që kanë dalë në vitet e fundit në dritën e skenës së arkitekturës dhe zhvillimit urban në Europë dhe në botë. Është një botim i ri i kohëve të fundit dhe ka brenda punët, projektet, idetë, shënimet e 60 arkitektëve dhe studiove me një reputacion të padiskutueshëm ndërkombëtar, të cilat i lidh së bashku në gjithë faqet e librit Shqipëria. Tani nuk dua të flas për librin, po dua të flas për një inkuizicion që ka nisur lidhur me librin. Një inkuizicion që buron nga fryma e bulevardit, ku protesta e filluar për natyrën ka krijuar shumë degë të tjera dhe një nga degët është pikërisht dega inkuizicionale, e cila përndjek, në thonjëza natyrisht, por jo sepse nuk përndjek, po sepse përndjek në kuptimin me fjalë, me akuza, me shpifje. Një nga gjërat dhe një nga grupet më të rëndësishme që i ka ndodhur dhe që janë qasur Shqipërisë së këtyre 30 viteve, po dhe historisë së Shqipërisë. Njerëz të cilët thash e kanë bërë emrin dhe historinë e tyre në skenën e arkitekturës botërore dhe që janë mbledhur pavarësisht nga njëri tjetri në Shqipëri, siç u mblodhën dikur në New York në vitet 30, duke dhënë kontribute. Albanian Files është vendosur në shënjestër nga inkuizicioni, se s'mund ta quaj dot intelektual, se nuk është intelektual, por nga inkuizicioni revolucionar i protestës, ndërkohë që nuk është libri im dhe nuk është një botim i kontrolluar prej meje. Unë thjesht kam dhënë aty një kontribut me një tekst parathënës. Një tekst parathënës që është patjetër krenari që unë si kryeministër i Shqipërisë të isha i ftuar ta shkruaja dhe që së bashku me gjithë këtë armat arkitektësh dhe profesionistësh të jashtëzakonshëm, të cilët janë pedagogë në universitetet më të mira të botës, ndër të tjera, të cilët thirren për të bërë konferenca mbi arkitekturën për të rejat, për të rinjt, për të interesuarit dhe paguhen sa qimet e kokës në për vende të tjera, dhe ka ardhur si një projekt editorial tërësisht i pavarur, është konceptuar, është kuruar nga Aneke Abelak dhe siç thash janë kontribute të studiove që punojnë në Shqipëri dy dekadat e fundit. Dy dekadat. Është diçka fenomenale. Patjetër që ka gjëra të diskutueshme, patjetër që ka gjëra të debatueshme, të kritikueshme, çfarë të doni, por që t'i qepesh një botimi të tillë, njësoj si të ishte koha e revolucionit kulturor kinez, dhe mbi të gjitha pastaj të kapesh me një tekst, i cili është një tekst autoironik i një arkitekti që përfaqëson njërin prej studiove më të mëdha në historinë e arkitekturës bashkëkohore, studion OMA, të themeluar edhe të udhëhequr nga legjendari Rem Koolhaas. Ky është kulmi. Ky është kulmi. E para që ky tekst i vën aty, i cili në mënyrë autoironike është një letër drejtuar meje, e cila natyrisht është një letër që mua s'më ka ardhur, se s'kishte as se pse të më vinte, është shënim në dosjen e arkitektit, ku më thotë pse duhet bëhen dhe zgjedhje, ti mund bëhesh mbret dhe të bësh atë që bënin mbretërit për arkitekturën e tjerë e tjerë, çështje dilemash edhe problematika që s'kan lidhje fare me ndonjë thirrje reale për të bërë mbret. Është kthyer kokë poshtë. Por tregon që në fakt libri është tërësisht i lirë, i pa kontrolluar, të gjithë autorët, pra të gjithë pjesëmarrësit kanë pasur pavarësi plot në dosjen e tyre, kanë zgjedhur vetë projektet, kanë bërë vetë tekstet, kanë caktuar reflektimet dhe materialet që kanë dashur të publikojnë dhe është një parim që shprehet qartë që në hyrje të librit ku editoria e thotë se autonomia e autorëve është ruajtur qëllimisht gjatë gjithë procesit editorial. Dhe përfshirja e letrës hapur të René de Graaf është një dëshmi e kësaj autonomie. Letra është pjesë e dosjes personale të autorit, edhe vetë files, dosjet, është një referencë ironike e një Shqipërie që vjen nga një kohë dosjesh, ndërkohë që këtu dosjet janë tëra të hapura për publikun. Ai e ka vendosur aty, s'ka as redaktim, s'ka as censur dhe po të ishte një botim propagandistik apo i kontrolluar politikisht, ky tekst nuk do mbetej aty mbase. Unë as nuk e kam parë dhe as nuk më ka ardhur, as më ka shkuar më ta kërkoj, ta shoh përpara librin se sa të botohej. Dhe ça na thot në të vërtet letra e René de Graafit është se s'pari duhet njohur autori. Ai nuk është vetëm një arkitekt i njohur ndërkombëtarisht, është autor librash dhe esesh mbi marrëdhënien mes arkitekturës, pushtetit, kapitalit, politikës. Ka një stil botërisht të njohur ironik, satirik, paradoksal, hiperbolik, mjete që ai përdor në punën e tij, po nuk janë deklarata politike lineare. Dhe ai shkruan po kështu në një mënyrë për Londrën, Dubain, Rusinë, Bashkimin Sovjetik, Bashkimin Evropian, Kinën, njeri i lirë. Dhe edhe një herë, e gjithë kjo kthehet në një nga shumë tekstet e akuzës inkuizicionale që po më bëhet mua nga gjithfarë lloj.